Isha duke bërë një xhiro për qef këtu në Lake Como, thash t'ju bëj një unboxing se nuk kam çfarë bëj tjetër, që kështu kam diçka të bukur nga Cartieri për t'ju treguar. Një byzylyk te kjo kutia këtu. Kam edhe një unaz te kjo kutia këtu. E nisim në fillim me gjën më të bukur dhe më të shtrenjtë. Byzylyku Love Bracelet nga Cartieri që duket kaq bukur. Unë e kam një me diamante, por tani do vendos edhe këtë tjetrin që t'i bëj kombinim të dyja bashkë. Gjithashtu që të bëhesh të një kombinim më i bukur akoma, duhesh edhe një unaz. Lërni pak t'ju tregoj unazën. Është si gozhda. Shikoni pak tani si u kompletu dora. Full Cartier.